today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married, all the handsome men are gay. You feel deprived. Yeah. Are you questioning your size? Is there a tumor in your humor? Are the bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive. When there's no love in town, this new century keeps bringing you down. Të dashur miq, përshëndetje, mirëmbrëma, takohemi bashkë si çdo të mërkurë në orën 20 në Pantheon. Do të flasim për sport këtë herë dhe do t'i kushtohemi volejbollit, i cili nuk mund të identifikohet asesi pa figurën e Aslan Rusit. Për të do të flasim ditën e sotme për gjatë minutave tona në Pantheon, për të madhin Aslan Rusi. E kemi titulluar emisionin Ëndra që jeton, pasi në fakt ka qenë një ëndër që u pre në mes për shkak të torturës që përjetoi, për cilën ne do të flasim më pas në detaje. Fama dhe talenti i tij, ku gjithçka përfundoi në vitin 1975, ama ka shkëlqyer fort dhe janë vitet e arta me Aslan Rusin në volejbollin shqiptar, por jo vetëm, pasi pati famë edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Ndiqni materialin biografik e më pas kthehemi mirënjëherë në studio me të ftuarit që kam përzgjedhur për sot. Aslan Rusi ka lindur më 4 tetor të vitit 1944, i cilësuar nga të gjithë si një fenomen në volejbollin shqiptar. Vitet do të kalonin shpejt, dhe pikrisht më 1961-shin, pikaset nga trajneri Dinamos Vangel Koja, në skuadrën e volejbollit të rinjve të ekipit të Tiranës, që kishte për trajner një mikun e tij, Thanas Mitrushin. Në duke Aslani ishte pak tipi pashtruar, duke pasur disa përplasje me trajnerin, ndërsa trajnerit Koja do t'i bënte përshtypje që ishte më i gjatë se shokët e skuadrës. Shumë shpejt ky djalosh do të ishte në mbikëqyrjen e Vangel Kojës. Nisi të stërvitej me të rinjtë e Dinamos përgjatë vitit 1961. Një vit më pas, forma e tij ishte shumë e mirë, duke kaluar me ekipin e të rriturve. Kështu nisi dhe historia e tij, që pak vite më pas do të njësohej me historinë e Dinamos së madhe, ekipit që do të bënte epokë në volejbollin evropian. Sipas përshkrimeve, Aslani vinte i dobët, por me kalimin e viteve u mbush dhe gëzonte një fizik dhe një trup të formuar për të patur zili. Ishte 188 cm i gjatë, veshonte 88 kg. Gjatësia me krah 2.45 metra, kërcimi 3.45 metra. Ishte i talentuar edhe u ingranua shumë shpejt. Nisi të shkëlqente që në vitin 1963, një vit më pas, me Aslanin skuadër, Dinamo do të fitonte titullin kampion kombëtar. Madje filluar nga ky vit, titullin Dinamo e fitoi 8 herë radhazi. Pikrisht në kampionatin e fituar të vitit 1964, spikatën gjuajtjet nga vija e dytë të Aslan Rusit. Këtë gjuajtje në atë kohë nuk i bënte askush në Shqipëri. Kishte një taktik të gabuar, sipas të cilës për gjuajtjet nga vija e dytë nuk organizoi blok dhe liheshin të priteshin. Por pothuaj në të gjithë këto gjuajtje, Aslan Rusi merrte pikë. Kampionatin Dinamo e fitoi me një ndeshje të drejtë për drejtë me ekipin e Partizanit, që në ato kohë lulëzonte dhe kishte aneksuar prej kohësh titullin kampion. Aso kohë Dinamo ka arritur të luajë deri në gjysmëfinalet e Kupës së Evropës, një arritje nga më të mirat e sportit shqiptar, tashmë krejt e paimagjinueshme. Aslan Rusi ishte nga më të mirët e turneve në një kohë që Dinamo luante në skuadra kampione të Evropës. Me kalimin e viteve, loja e tij vinte në rritje. Referuar statistikave, në kampionatin e vitit 1969-1970, Aslan Rusi i ka dhënë skuadrës 160 pikë, pra është më i miri, i ndjekur nga Kreshnik Tartari që renditet i dyti. Pas kse kohë, ka qenë absolut në lojën e tij që vinte duke u rritur. Në vitin 1972, Dinamo arriti të hynte në gjysmëfinalet e Kupës së Evropës, ku Aslan Rusi dhe Dashamir Fagu bëjnë figurë të shkëlqyer. Që nga viti 1973, Aslan Rusi renditet i pari,
jo vetëm sipas vlerës, por dhe sipas pjekurisë. Ndërsa gjithçka do të ndërpritej në vitin 1975, ndërsa në bllokun e statistikave nuk u pa më emri i tij. Vazhdon Aslani, vazhdon tu, ja ku është Aslan në Rusi, Aslan në Rusi. Aslan në Rusi. Aslan në Rusi. 57. Deri në 75 e di unë, Aslan në Rusi 74-75, këtu nuk është më. Ndoqët materialin biografik, insertin e parë që ne kemi përgatitur për këtë emision, shumë të tjerë me pamje dhe materiale të ralla do të vinë përgjatë Panteonit, por edhe foto të cilat nuk janë publikuar më parë. Të gjitha këto nga një arkive jashtëzakonshme, cilën do ta zbuloj pas pak. Më njëherë prezantoj të ftuarit e mi për ditën e sotme, ju ndoqët përmes insertit fjalët e fundit të profesor Xhelës. 1975, nuk ka më pas. Aslan, e kam në studio sot profesor Vangjel Kojën, trajneri legjendar i Dinamos, por jo vetëm, edhe i ekipit kombëtar. Përshëndetje profesor, mirë se erdhët. Faleminderit se bëhet qefi shumë. Faleminderit se qefi na bëhet ne në fakt që pranuat ftesën tonë dhe jeni në këtë studio. Dhe në fakt mosha pa çka është e madhe, ju nuk e tregoni atë profesor. Keni edhe një memorie të jashtëzakonshme, mirë se erdhët. Gjithashtu në studio është edhe zoti Leonard Tase, është mjeshtër i merituar i sportit, ish sekretar i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Volejbollit, ish volejbollist mjaft i talentuar. Përshëndetje zoti Tase, mirë se erdhët. Faleminderit. Për mua është një privilegj i veçantë, jam bashkë me profesor Xhelën, i cili më bëri sportist, na dha gjithë ato fitore dhe të flasësh për një figurë të madhe siç është Aslan Rusi, që për ne që kemi qenë më të rinj, natyrisht një brez tjetër, për ne ishte një hero. Më them, jo vetëm në fushën e sportit, por edhe jashtë tij. Në fakt është kënaqësi për mua që bashkoj dy breza. Dhe është një kënaqësi, domethënë, e madhe edhe për ju, edhe si televizion dhe ju personalisht që keni ndjekur këtë rubrikë dhe keni filluar pikërisht nga një legjendë shumë e madhe, jo vetëm si sportist, por edhe si njerëz. Unë ju përgëzoj për këtë. Faleminderit. Profesor, nisim më njëherë bisedën. Sa e sa shumë volejbollist e sportist keni kaluar në mbikëqyrjen tuaj, ke nxjerrë nga duart tuaj si provim i yt i pasi. Të gjithë thonë që ke një talent të veçantë, që keni spikatur ata që më pas do të bëheshin të famshëm, të shquar, më pasi që është edhe Aslan Rusi. E keni thënë në një intervistë shumë kohë më parë për gazetën shqiptare, për Ferdinand Dervishin, për gazetarin, po unë dua ta sjellim edhe një herë në vëmendje. Si e spikate Aslan Rusin? Çfarë viti ka qenë? Tash i neve si Dinamo jena kriju në 58-ën. Ekipi i mbledhëm kështu. Në 58-ën, në zumëve në parë, fitun titull kampion për të rritë. Edhe fitun të drejten me morë pjesë edhe në kampionat ma vonë. Një vit ma vonë, erdhe Aslani. Do më thonë, Aslani është i 59-ës. Po me këte grupë, që është dhe në fotografi, Aslani. 59-ës, datlindja është 24-ës, ka qenë adoleshent. Po. 56 vjeç. Edhe me këte dulën prapë kampion. Po kjo faza e dytë, do më kjo kampionati i dytë, ishe me lojtarë qik më të lartë. Pra. Edhe neve duke pa dhe volejbollin botërorë, që gjithë një synoheshin për me marë lojtarë gjatë, edhe ne atëherë fillu me rritëmi qik të klasën e, jo si grupi i parë. Kështu që që nga 64-a, do më dhënë, 63-shin... Mirë, dakord, po si e spikate në fillim, me këtë trajneri ishte atëhere, kur jam more? Spikatja nuk më përket mu, spikatja i përket një tjetërit, nga klubi ishte... Po, ja, jo e themon. Aji e kishte Aslanin, mi po Aslani, se shumë vetë, me që Aslani ka u bo lojtar shumë i mirë, edhe lojtar me blerët të mdoja, gjithë e kanë shprejhen talent, talent. Aslani nuk ka qenë talent. Aslani një talent modë nuk ishe. Aji treneri Tiranës e kishte, edhe ma dha mu, na mere se se du. Po aso kohë, më pas do të bëjë shumë rezultativ. Po jo, pse ma dha? Ma dha se... Trupi i gjatë si Aslani, do puni qik më të e për, do kujdese më të madhe. Këshu që Aslani duket nuk i përshtatës. Edhe ku erët këtë Dinamo, ka punu Aslani, ka qenë një nga figurat e punës. Edhe në qovë se u bo lojtar, edhe unë, pjesën më të madhe të meritave të mija,
Nuk i them se e bon a lojtar, por në përmjet me ato u bon lojtar për aty se punojshin. Po mirë, profesor ju thoni që nuk ishte ndonjë talent, ju pse e morët atër? Jo, nuk ishte puna, a i kishte nalcin trupore shumë përshtatme. Dhe kjo i shërben të... Ne në atë ko, sulmojshim ke nalcija trupore. Mm-hmm. Se kishte për shumë matë mirë se Aslani, po ishin qkurtën, qido? Kështu që ne e sulmum ke Aslani, për asyre se kjo ishte i vetëni që kishte ato përmasat që duhen. Sa e kishte shkëputjen? Shkëputin arriti deri në 3.25. Po 3.25 në atë kohë ishte e parritshme po, nga një lojtar. E parritshme. Zotase po ju si jeni jormë. Ju do të them për modestinë e profesor Xhelës rreth par, sepse me të vërtetë është një fabrikë prodhimi të sportistëve. Po edhe të sportistëve talentuar, edhe të trajnerëve të cilët kanë kontribuar për shumë vite në voleybol. Për sa i përket ishte Aslani talent, nuk kishte talent, në konceptin e përzgjedhjes së talentit ka disa teste, disa normativa që është gjatësia, shpejtësia, forca. Dhe në këto element, këto zakonisht talentet, ato që janë top talent, ndodhin 1 në 1 milion. Natyrisht, për numrin e popullsisë tonë, është vështirë të gjesh një talent të tillë që të ishte plotësonte të gjitha kushtet. Por sado talenti jetë, në rast se ky talent nuk lidhet me punën, nuk lidhet me përkushtimin, nuk lidhet me seriozitetin dhe me mjeshtrinë e një trajneri, sportisti nuk mund të ecë. Mund të ketë në Shqipëri jo vetëm në voleybol, por edhe në sporte të tjera, njerëz që ne mund t'i themi talent, por të cilët nuk kanë hecur në karrierën e tyre pasi nuk kanë qenë lidhur me punën dhe me pasionin. Ndërsa Aslanusi është një legjendë, saqë unë do ta them edhe më vonë, sulmi i tij ose mund të themi sulmi diagonal i tij, u morsi taktikat do t'i shohim edhe përmes. U morsi model edhe nga shkolla rumune e voleybollit, sepse ishte një person i cili në atë që themi ne si specialist të gjuajtjes në diagonal nuk kishte blok që e kapte. Pra ti sikur 2 vet, 3 vet dhe 4 vet, domethënë sa do të nxjerrbaj përsëri kalon. Dhe kjo tregon një ju bashkë keni një njohje speciale apo jo? Po, pak e din, por themi Aslani në 10 vitet e fundit un kam jetuar me të pothuajse çdo ditë, pasi kemi punuar bashkë në shkollën Fanoli, në klasat sportive të voleybollit ku atje dolën vazhdimisht sportistë të mirë. Dhe unë po të them një diçka që Aslani përveç aftësisë së tij si lojtar, si një kontribus jashtëzakonisht i madh i skuadrës, ai ishte një njerëz krejtësisht i veçantë. Një njerëz që njihte anglishtën, një njerëz që dashuronte Frank Sinatra-n, një njerëz që kërkonte të imitonte Tom Jones-in dhe ne këtë shpeshherë pikëshëm dhe her pas here diskutonim këto gjëra. Ishte një person i cili ishte në linjat e kulturës kontemporane në atë kohë. Po për fakt për vitet e fundit jetës ne do të ndalim edhe pak më pas, pasi ju keni njohur shumë. Dhe un kam shumë kujtime të them të drejtën, keq më ka ngelur dhe që nuk kam bërë një foto me të. Duhet të shkoje tek Skënderbeu për ta bërë. Pasi e kishte pak bezdit të shkonte deri tek Skënderbeu për të bërë një fotografi. Se si ishte ajo kohë që sot bën me celular dhe bën me mjete komplet të tjera. Profesor, kur ta ka dhënë fitoren e parë? Aslani, duke fillu 64, deri në 64, dominimin në voleybol e kishte Partizani. Pa. Por neve, her mas here, në shoqërinë që kishim me trajnerët e Partizani, bëshim neshe miqësore, Partizan, Dinamo. Mi po Partizani, kur bonde me ne, bonde si superior, domethënë. Neve, në përmjet sajt, piqim këto lojtarët e ri. Edhe më kujtohet mu, aji Kona, një nga lojtarët e Partizanit, i thot trenerit Partizanit, shikova se duke bon neshe shumë me këto, Dinamo të i kanë me në hongër kokën do dhe. Edhe fikër isha i që i hongër kokën isha Aslani. Mirë, do i shohim pak bashkë disa ndeshje dhe i komentojmë së bashkë në studio, ti kalojmë ato njëra pas tjetrës dhe pas do të kemi kohë për të folur gjatë. Është viti 1967, është një ndeshje Dinamo Traktor Ulli Rumanis, do të ndishni materialin që është përse të akon kësaj ndeshje. Para disa kuaj skuadra rumune Traktor Ulli e qytetit Brashovës, erdhi dhe zhvilloi disa ndeshje me skuadrat e voleybollit të vendit tonë. Ndeshjen e parë, miqtë e zhvilluan në palatin e sportit Partizani në kërë qytet, me skuadrën e shoqërisë sportive Dinamo. Thank you.
ran me 17 lëndorin dhe i përsëri me Dinamon, u fituan nga voleybolistët tan, të cilët në gjithë këto takime treguan përgatitje të mirë sportive. Çfarë kujton nga kjo ndeshje, profesor? Çështja e drejta, ndeshjet ndërkombëtare për ne ishin shumë të rëndësishme, sepse na ngreshin në një nivel të tillë që ja dhe neve po fillojnë të hecë mirë për para me volejbolin. Kështu që këto traktorë, këto skuadra rumune, që rumuni ishte në grupin e skuadrave të përparume, na bëshin shumë mirë, edhe në mënyrë të veçantë për lojtarët tonë. Edhe çudia më e madhe është pikërisht në këto ndeshje dul vlera Aslanit. Edhe Aslani është dallu gjithnjë në këto ndeshje kryesore, jo këto ndeshje kampionati se nuk ishin fort të rëndësi, por në këto ndeshje ndërkombëtare spikaste shumë. Më të fort. Loja Aslanit spikaste shumë, siç tha edhe Nardi, ai kishte një karakteristikë të një gjujtje që edhe sot e kësaj dite, domethënë që niveli ka arrit në kulm, edhe sot e kësaj dite është vështirë t'ja kapësh topin Aslanit. Shohim, hivemi tek 1968, është Dinamo Partizani Beogradit. Në palatin e sportit Partizanit kryeqytetit u zhvillua ndeshja e vlefshme për Kupën e Evropës në volejboll midis skuadrës tonë kampione Dinamo dhe kampiones së Jugosllavisë Partizan Beogradit. Desh pra seti final për të përcaktuar fituesen e ndeshjes. Këtë herë volejbolistët tan dinamovit mobilizohen si duhet dhe e konkretizojnë e përsinë e tyre të pa diskutueshme me fitoren e setit, gjë që u jep edhe fitoren e ndeshjes me rezultatin 3-2. Kur shikojmë këto pamje, padyshim shikojmë që volejbolli ka evoluar shumë. Por megjithatë, në çdo stad të vetin, them që volejbolli shqiptar ka qenë gjithmonë në stade të larta, domethënë ka pas her pas herë lojtarë të cilët i kanë shkëlqyer në evente ndërkombëtare, gjë që është goxha me vlera dhe tregon historinë e këtij sporti. Pasi unë nga statistikat që kemi pasur në vitin 55, ne kemi qenë në vendin e 10 në Evropë, më duket. Dhe do të thonë ka pas rezultate e zakonisht mira. Pa çka se sot volejbolli luhet në krejtësisht në ambiente të tjera me një me një lloj forme tjetër, jo më me 15 pikë, luhet me 25 pikë, por është bër më atraktiv në kuptimin e psikologjisë dhe ndjekjes së ndeshje, por megjithatë thash andi nga është nisur, ne kemi pas fatin që kemi pasur këta njerëz, kemi pasur këta lojtarë dhe mbi të gjitha profesor Xhelën, lojtarë si Aslan dhe shumë lojtarë të tjerë të cilët kanë bërë historinë e këtij sporti. Profesor, për ndeshjet e tilla sa punonit, sa stërviteshit? Dhe çfarë pune bëje, klasim për Aslan Rusin, duhet të përcjellim pak edhe këto momentet e dhomave të zhveshjes, çfarë thuaj emocionet për para ndeshjeve të tilla që i kalonin kufit? Sot ekipet tona stërviten gjithsej 10 orë në javë. Domethënë për me përfaqësu ekipin e tyre. Kurse në kohën tonë, në atë kohë, neve punojshim nga 10-14 orë në javë, sepse kishte disa rregullore aty që para se të filloj kampionati u grumullon të ekipi. Por ekipi Dinamos ka pas fatin që merte pjesë në këto kupët e kampioneve, edhe neve ekipin komplet e shkëpuqim 2 muaj nga puna, gjithë të lojtarët edhe gjithkohë duke punu. Kështu që këtu neve arrishim të ngreshim nivelin shumë herë më lart se sa ekipet tjera të shqiptare, sepse stërvitin më shumë. Çfarë marrëdhënie kishte Aslan Rusi me lojtarët e tjerë? Aslani ka qenë një njerëz shumë shoqëror. Biles unë e kritikojshe vazhdimisht, sepse sa herë që ekipit tonë ju ipte mundësia medalja shtetit, që ishim vite për vitë që dilqim nga 2-3 herë, ky tre çareket e parëve e harxhonte për shokët, se sa për familjen e vetë, mi për unë nonës o babës një gjë. E kritikoj që vazhdimisht për këtë punë, ishe shumë shoqëror në këtë.
Po, kishte emocione për para ndeshjeve tila? Si përjetonte? Jo, tip, nuk ishte tip shumë emocional, por ishte dhe tip trimi. Në vëllon neve në këte sektor të gjujtjes, e dëshemi qikë, për shumë, në lojtarët ishte qikë trim. Se vide punë 14 balas, edhe 2 pikë dhe punët duhet një njëri që të ka zemër, ose trim. Që t'i bëjto, që një Aslani e kishëm për këto pikët e punit. Shohim 1970-ën është Dinamo Panathinaikos, një ndeshje tjetër, cilën do ta komentojmë me të mbaruar material. Në Pallatin e Sportit Partizani, u zhvillua takimi i kthimit midis Dinamo Son dhe Panathinaikosit Athinës, i vlefshëm për kupën e klubeve kampion të Europës në volleyball. Topin e parë e luajnë dinamovitët. Por tanët e marrin veten, barazojnë 5-5 dhe shpejt e mbyllin setin 15-6 dhe krejt ndeshin me rezultatin e thellë 13-0. Ekipi ynë kampion me këtë fitore u kualifikua për ndeshjet e mëtejshme. Kthehemi në studio, në ardhin në 74-ën nise të luash, apo jo, po këto ndeshjet, kjo për shumë që i përkiste një 70-ës? Po, në atë kohë kemi qënë me ekipit po, më të këtërinjë. Sa jehon kishit, si shihni? Gjithpon Pallati Sportit plot. Mm-hmm. Dhe jehona ka qënë e madhe, pa çka, dhe më thënë, një sistem tjetër, por që për sportin, thënë të drejtën, ishte interesi i madhi gjithë, qofta dhe i politike sa asaj kohë. Unë mbaj mend këtë gjë që asnjëherë nuk kemi luetur me pallatet bosh, pothuajse në pjesën më të madhe të ndeshjeve, pra spektatori gjithmonë ka qenë gjithçën nëpër pallatet e sportit. Aq më tepër kur ke figura si Aslan Rusi, të cilët kishin krijuar profilin e tyre që kishte edhe spektatorët veçantë që vinin të shikonin Aslanin. Mm-hmm. Pra, të kur luan Aslani ishte një diçka që ai të rishte një pjesë të mirë të spektatorit, ashtu si që ishte në futbol Panajot Pan, apo si që ishte në basketbol Aginfagu, apo si që në volejbolin e femra e Latasit, të cilat këto krijuar me të vërtet atë profil në të cilat unë ngritën pastaj më vonë skuadat e tjera. Mm-hmm. Dhe Aslani ka qenë një nga legendat e këti sporti dhe është me të vërtet jeshtë pozitive, jo vetëm pozitive, po është edhe privilegj, edhe Pallati i Sportit i Tiranës, mm-hmm. bën emrin e të madh Aslan Rusi. Është me të vërtetë një figurë që mm-hmm. unë nuk dua të anashkalojmë për të përhapur tek sportistët mm-hmm. e tjerë, pasi pra Aslani ka goxha për të folur. Meqë jemi tek Pallati i Sportit Aslan Rusi, profesor, ne kemi biseduar gjatë bashkë përpara realizimit të këtij emisioni. Kur mori emrin Pallati i Sportit Aslan Rusi, më pas do të vendosej edhe fotografia aty, apo jo, një hedhje dhe një gjuajtje e fort. Çfarë sekreti ka kjo fotografi? Çfarë sekreti ka? Kemi biseduar bashkë, dua ta zbulojmë edhe për publikun. Është foto, si u përzgjodh foto? Në fakt, unë ma kërku një fotografi, edhe unë edhe ashat fotografin, por që ishte si duket, Aslanin e mërshin nga shpina. Pa. Edhe për fat ka një tjetër në profil. Edhe për fat, domethënë ai që e ka botimin për Aslan Rusin, nuk është Aslan Rusi i vërtet aty. Pra foto që ndodhe te Pallati. Foto që ndodhe dhe nuk është Aslan, është një lojtar tjetër, po lojtar i mirë, po. Kjo është foto, e ndjekim, është në video në këtë. Kjo është foto që është Aslan Rusi dhe ju këtë foto keni adresuar. Si thotë dhe Nardi, në blokun dysht kundërshtarit, qive, aji diagonalin e ka bosh. Ishte mjeshtri i kësaj. Po ju thoni që shpesh herë përdorte taktik të gabuar, ju e quani të gabuar, por që qëllonte rezultative. Si e kritikonit për këtë, apo jo sheshit nga rezultati që dilte pozitiv? Tashti shumë kritika në atë kohë nuk bëshim, se i lojtarë si ky nuk në ndërëson dhe të emociononte. Mirë, jemi prapë në vitin 1970, do të ndjekim tani një fragment nga ndeshja Dinamo Mlados, kampione Jugoslavisë. Në Pallatin e Sportit Partizanit kryeqytetit u zhvillua ndeshja e dytë e turit të dytë volejbollit midis kampionës son Dinamo dhe kampionës Jugosllavisë Mladost i Zagrebit. Takimin e parë në Zagreb, ekipi ynë humbi me rezultatin 1-3, me një pikaverazh të përgjithshëm 45-49.
takim mendimtar, skuadrës son Dinamo i duhej shumë punë për të kualifikuar në çerekfinalet e Kupës së Evropës midis skuadrave kampione në voleybol. Mbas disa gjuajtësh të forta dhe në një blok të organizuar mirë, u mbylli gjithë seti 15-5. Në setin e dytë, në fillim u dheqin Jugoslavët deri në 14-0. Më vonë Dinamovitët e përmirësojnë lojën e tyre. Ndeshja u mbyll me fitoren e thellë të Dinamos 3-0, e cila i dha të drejtën e vazhdimit të ndeshjeve të Kupës së Evropës për në çerekfinale. Këto materiale, ku përfundon dhe pjesa e pare e emisionit Panteon, do të shkojmë në publicitet, me të kthyer nga publiciteti në pjesën e dytë, ju do të ndiqni një insert që i takon ndeshjes Dinamo Partizani. Profesori e tha, gjithmonë Partizani ka patur atë kletshkën sa herë që bëhet fjalë Dinamo Partizani, bëhet fjalë për vitin 1972, do të ndiqni pas publicitetit. Pallati i sportit Partizani është mbushur si rallë herë. Amatorët e voleybolit ndjekin me interesim ndeshjen e shumë pritur midis skuadrave Dinamo dhe Partizani. Akoma pa filluar loja, Dinamo kryeson në tabelën e klasifikimit e ndjekur nga Partizani me një pikë më pak. Interesimin e spektatorëve e justifikuan mjaft situatat bukura që dha ndeshja. Nuk ishin të ralla rastet kur për një pikë u deshën minutat të tëra loje. U deshën 2 ore gjysmë lojë që të përcaktoi fituesi e këtij dueli të ekuilibruar, ku Dinamo tregoi vetveten Partizani mundësitë që ka për të ecur akoma më përpara. Lojërat e trajnerit Koja dhanë rezultatet e tyre. Ekipi kampion u rifreskua duke aktivizuar më shumë lojtarë të tjerë. Loja e tij u bë më fort. Në të gjitha setet u pa një ekuilibër forcash midis dy pretendentëve. Dinamo i ngrej vazhdimisht nivelin e lojës, duke treguar kundërshtarit se ditë luftoi e të fitoi me qetësi e kurajo në situata të lehta dhe të vështira. Në setin e 5, diferenca e lojës thellohet më tepër. Duke fituar gjithë lojën me rezultatin 3-2, Dinamovitët u shkputën nga rivalet e tyre me 2 pikë dhe lehtësuan rrugën vetes drejt titullit kampion për sezonin 1971-1972. Te kemi bashkë në pjesën e dytë të emisionit Panteon, u bëri përshtypje pjesa e komentimit. Dinamo tregoi vetveten, ndërsa Partizani se mund të bëjë akoma edhe më shumë. Po, goxha emocione të bukura. Jo vetëm kur shikojmë sportistë, të cilët ka edhe nga ata që nuk jetojnë, por edhe në publik pash goxha njerëz të cilët sot janë në mosha të ndryshme, të cilët i kanë ndjekur vazhdimisht këtë, dhe është një nostalgji zakonisht e madhe. Dhe të shikosh që pikërisht këtë dëshirojmë. Që njerëzit të rikthehen në sport, njerëzit të rikthehen në pallatet e sportit, të ndiqen se është një histori goxha e bukur. Ne folëm pak më parë për taktikën. Ka dhe nga ata që janë sallaks për shembull Juve. Po. Profesori mund të Dinamo her pas here ka pasur dhe i ka zgjedhur lojtarët sallaks pasi jo vetëm në voleybol, por gjithandaj kanë pasur veçoritë e tyre. Unë kam qenë një nga ato që edhe profesori më shfrytëzoi për të krijuar një sistem të ri të pasimit dhe djuajtjes. Kemi pasur Fatos Lulën në skuadër, më kujtohet Petro Knezi, i cili ka qenë dhe i goxha voleybollist i mirë në vitet e fundit, nuk e di sot jeton jashtë shtetit, është në Kanada dhe unë dua ta falenderoj. Dhe lojtar mjaft të tjerë, domethënë të cilët kanë kontribuar në flasë të rolit gjithmonë të majtoshit ose të sallaksit. Ndërsa për të ngjerë gjithmonë te Kastan Rusi, unë her pas here duhet të kujtoj edhe shumë gjëra të jo vetëm në sport, por edhe jashtë sportit. Pasi vitet e fundit punuam bashkë tek shkolla Fanoli, dhe duhet të kujtoj që pikërisht është ajo shkolla, ai kolektivi mrekullueshëm i atyre mësuesve, me detyreshën Mirjana Hoxha, dhe ajo ka pasur një tragjedi në familjen e saj, pasi është e motra Arjan Hoxhës, ishte trajneri i Partizanit që i vdiq, më thon ndodhi në një vrasje në atë kohë emblematike kur thon. Dhe pikërisht ishte ky kolektiv i cili përcolli tek familja Rusi vdekjen e tatit.
pastaj vdekjen e të vllajt, Mimi Rusit, që ka qenë një basketbollist goxha i mirë, dhe pastaj vdekjen e të vet Aslanit. Tre fatkeqësi. Tre fatkeqësi dhe pikërisht ky kolektiv ishte ai grup nxënësish që e nisën nga klasa e 5 deri në klasën e 8, ndodhi brenda 2-3 vjetësh kjo fatkeqësi që të cilën ne e kujtojmë dhe është jashtëzakonisht e prekshme kjo gjë dhe ne e kujtojmë vazhdimisht sepse janë emocione të veçanta të cilat për një person të madh, për një njeri të tillë, ndodhin këto fatkeqësira është gjë shumë e rëndë. Unë jo vetëm këtë, po dua të kujtoj edhe një fakt që ne vazhdimisht me Aslanin shkonim tek Hotel Tirana, ai kishte një kafe të tijën për të pirë kafe dhe vazhdimisht çdo mbasdite ai kërkonte takim me mua të pinim një kafe sepse ai donte që të ishte pranë voleybollit. Duke ditur që jam unë dhe era në voleyboll, që ishim sportistë të cilët stërviteshim dhe luanim në mënyrë në atë kohë, atëherë ai donte të ishte sa më pranë voleybollit, Dhe kjo dhe unë konsumoja kafe me të përditë, biles kishim tavolinën në tonë aty. Dhe sa kur vdikja stanë, unë nuk shkova më në Hotel Tirana. Dhe ndrejtën, pasi ajo tavolinë mua nuk më thëmë, më silte shumë trishtim dhe nuk mund të pija më kafe vetë. Dhe kjo atëherë nuk shkova më për pirë kafe atje. Unë kësaj teme do t'i kthehem edhe pak më pas, pasi e kam traktuar pjesën e fundit të emisionit, duke u dëgjuar me vëmendje sigurisht dhe duke e ditur që jeta e tij ka qenë në fund një torturë e vërtet kjo dje tashmë botërisht. Por profesor, për të qëndruar tek linja që po flisnim pak më parë, për sa i takon ndeshjeve, përgatitjeve, dhomat e zhveshjes e të tjera si këto. Keni patur ndonjëherë debat bashk me Aslanin? Po. Aslani edhe si kur të kishe mundësi me u përplas, me Aslani u të rikë dhe gjithë një. Tipi ti edhe kjo bënd të përënë, pra ne kishe shumë shokëri. Se edhe kur nuk i përqende në njeni, ishe i detyru të shokërosh. Aslani, thashën, përveç sajtë dhunë ti e tjetër, kishe që nuk nga stërvitjet, unë majmen vetëm një rast, ishim në Kinë, mi po në atë kohë ku shkum në Kinë, ishi këtu gjendja ekonomike e jona, nuk ishe në i klasa shumë. Atje në Kinë, këto fillun të hangër jashtë mase. Edhe Aslani, me gjithë pantekin që ishe organizatori, u shnosh. Mi po unë i përshoshe për ditë. Edhe, kur pashtë Aslani, muri një 2 kile të epër, edhe marot që servitin, qunat hikshin. Ka gjë? Qunat hikshin gjithë, Aslanin e majshe për me gjujt 100 topa. 100, një arke modhe me 100 topa dhe më dhënë një lodhje stërmundim. Që të bide nga pesha. Vetëm që ajo të rëzonte nga pesha. Edhe mas dy ditësh që i kjo nodhim, i thanë Aslanin, Aslan, do me hangrë dhe, jo, tha, kush zbrazi qinë tolë dhe të fillu të e pas prikte, që ishe në peshës. Pra edhe kjo ka qenë një pjesë torturuse për disiplinë. Pa ne përdo, ishe tipi kujdeshëm, nuk ishe tip që e lente vetën, nuk e lente kur. Aslani ponë. Plus, që unë më vishë më thëshën njërgjit, e kena pa Aslani ke kodrët e qytetit. Edhe unë për shaka, mos e keni pa me një vajzë, jo më jo të vrapu. Aslani ka pas këtë gjithë, më përveqëm, jam shumë dakord me profesorin, i cilja i përkrante shumë të rindë. Edhe ne kemi pasur një voleybollist e zakonisht shumë talentuar, Andi Tiranën, që po them është kopja Aslanit. Andi sot jeton në Amerikë, ka mbaruar për mjekësinë, edhe që diterisht Aslani gjithmonë i përqente ai loj, ai djallë, edhe Andit i përqente shumë, Aslani dhe ishin të dy tipa gati njësoj. Edhe hajshen me njëri tjetrin, edhe qeshen me njëri tjetrin, dhe goxha për kraj i ka dhënë Aslani dhe lojtarëve të rinjë që kanë ardhur, brezetve të rinjë që kanë ardhur në Dinamo. Në fakt, në vijim të emisionit, unë tani duat të ndalem tek një intervist. Një intervist të cilën e kam realizuar jashtë ambjenteve të studios me gazetarin e mirë njohur, zotin Vladimir Grillo. Duat të falenderoj publikisht zotin Grillo për ndihmën e jashtëzakonshme që më ka dhënë për realizimin e këtij emisioni me materiale, por edhe shumë informacione. Falenderoj dhe ju ftoj të ndiqni intervistën me të se si e ka njohur ai Aslan Rusin. Zoti Grillo, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin Panteo. Faleminderit.
Në fakt, jeni mësuar që të drejtoni ju mikrofonin tek ndonjë lojtar, ndonjë sportist, apo ke kushdo që keni patur në fokusin tuaj, këtë herë, po ja u drejtoj unë mikrofonin e për të folur për të madhin Aslan Rusi. Nga sa biseduam pak më parë bashkë, rreth viteve 70 ka që njohja juaj, paralelisht me kohën kër ju keni nisur të mërshit po punën në radio-televizion. E mbaj mënd edhe më përpara, pasi Dinamo stërvitej në këndin sportiv mbrapa kryeministrisë. Dhe ne si më të vegjel që ishim, shkonim e ndiqnim, pa filluar punë, do më thëmë, fitet për 64, 65, 66, diçka e tillë. Dhe që aty, do më thëmë, daloj, dhe falë dhe zotësisë mjeshtit merituar të sportit të Vangjelkoja, trenjet Vangjelkoja, që ka një nuatit të mërshme, të quditshme, në spikatin e talenteve. Dhe është merita e Vangjelkojës, e Dinamo ka gjitha të tituj kampion, naturisht dhe në formimin dhe në shkëllqimin e Aslan Rusit në veprimtarit komtare dhe në ato ndërkomtare. Qëfar ju bëndë më te përshtypje, qëfar ju shion të më shumë kure shihnit, shtatë lartësia, hedhja që bëndë të... Aslanik ishte një kërcishmëri mjaftë mirë, ishte një fizik i bukur, një lojtar i fuqishëm, dhe më thënë që merte përsi për lojen në situata kritike, a i merte përsi për lojen e Dinamos, dhe në shumicën e rasëve pra ka dalë gjithë një fitues. Ishte një dialosh i kanqëm, i muabetit, me qëfyre, ka shumë qëfyre për Aslanin. Po, pasi ju bët edhe miqë më pasë, qëfar kujtoni si... Episodet bukra nga misia ju. Kujtome kujtimet bukra, për shumë ato të rinjës e vinte bastër, për shumë me shok të vetë, kërë shkërcim pufthin bi dritaren, duke jetë së rrugës, të zemë, kërë dritare, nuk e din të kush ishte, për vetëm sa për bërë atë veprimin, gjëra tila që i preferonte shumë. Njëri i dhënë shumë basë sportin, basë volejbolit, me një regjim mjaftë të fort, i përkushtuar dhe aja saj që bënte. Dhe natyrisht falë ti, falë dhe përbërje se pati Dinamo, dhe natyrisht drejtimit mjeshtror të Vangjelkojës, Dinamo Shkëlqeu në atë periudhë duke dominuar volejbolin shqiptar, madje duke shkuar edhe në kupat e Europës, ku ka patur dhe atje shumë suksese. Në fakt, ju keni shkruar shumë për të, keni realizuar emisione në vitet tuaja të punës, ju emociononte teksa realizonit këta? Pa diskutim, kur që kur përgatitëm një dokumentar me kërkimet që bënim në arkivin e televizionit shqiptar, për sidomos të Kino Studios, aty ju shikonin pra e curin që nga fillimet dhe risa Shkëlqeu dhe e dominoj si tu është volejbolin shqiptar Aslan Rusi. Nuk është se u tregua shumë bujare jeta me të ne kemi një emision në fokus, është aji jo vetëm si sportist, por edhe si njëri. Aslan Rusi si njëri, si përjeton të situatat që i vinin të vështira? Aslan Rusi ishte njëri që i përjetonte, por pati pasaj periuda ku atë e kesh trajtuar. Me ato që oqë Aslan Rusi, dhe të mendon që si shim pak, me gjitha ta i prap mundoj të ishte i gjallë me shëqerina, me miqtet tia, me kështu. Por si do qofta ato ndikuan në rendin e ti morale, në të mund të mund të izbërin e i gabim, si tu është që të rastoja të dheu. Të e në gabime që... Pas që do qofta dhe mbaj gjithë njëtë në momente gazmore e Aslanin, duke ku shkërcin më lartë kapi në peme, gjera tila do me thënë që kur kalonin rrugës. Përsa i takon famës, e ndjente që ishte i famshëm, e përjeton të bukur këtë? Ndjente, e ndjente, për asë jërë nuk e tregon të vetën. A i ka qenë absolut, a i ka qenë
për mua njëri shumë një sportiv shumë i formuar. Zotë Grillo, unë ju falenderoj, jo vetëm për këtë intervistë, por edhe për gjithë ndihmën që më dhatë për realizimin e këtij emisioni. Kemi, jemi kolege, kemi për detyrë. Ishte kjo intervista me zotin Vladimir Grillo, ndërkohë Redi Mazi ka bërë një dokumentar kushtuar trajnerit të Dinamos. Unë e kam në studio zotin Koja Xhela, siç të njohin të gjithë apo jo profesor. Është një dokumentar që është promovuar vitin e kaluar, pra në 2015-ën, edhe që unë kam shkëputur disa batuta, por edhe disa pamje nga ky dokumentar, përsa i takon Aslan Rusit. Batutat thën nga kolegët, nga ata që e kanë njohur nga afër. Tifozët janë të ndryshëm. Shkodra na myti duke na sa. Hajdu të Dinamos me korra. Nga smonin edhe nga pikpamja fizike. Lojtarët. Këto shkodronët, deri në atëko, shan gjithë ekipin. Në fund, fillon të usha vetëm Aslanin. Aslanin e nga smonin, sepse kjede lojtari më i mirë. Edhe natyrisht po të sulmohesh edhe dobstohesh ai, dobstohesh edhe ekipi. Ai nga natyri ishi i qik. I thoni që për te. Hunën i kishi i qik më të modhe. E thoni, së mund të themi se të gjatë. Aslan hunë të esha. A do ti që unë dze Aslanin? Po ja them me sinqeritet, nga 2-1 që ishe për Shkodën, 3-2, palën vizë veni, vetëm Aslani i rapi. Sa që Shkodronët fillojnë me kuje, shna u deshne me shakte. Ko erdhëm Tiranë, më thanë mu, familja Hyllit, Hylli ka ardhëm shpi. Aslani ka qenë lojtari i madhë, dhe naturisht një pjesë e mirë e gjithë suksesit ti dedikohet dhe profesor Xhelës. Ka qenë jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm. E mundojsha ta imitojsha. Aslani deri në vitet 1973 luante në formacionin e Dinamos. Ishte lojtari kryesor. Në 74 e larguan nga Dinamo. Në verë na çoshin në kavalescencën e Ministrisë së Mbrojtjes. Njerëzit ulëshin në bregun e det, në plazh, në Durrës kur kalonte Aslani, vetëm për të parë madhështinë e këtij trupi. Këto sportistët tonë, me fëmijët e blokut, rrishin vazhdimisht. Shkëputa disa batuta me humor, në fakt, nga profesori, por edhe nga juve. E dëgjova për të mos ta përsëritur pjesën e fizikut, po famën e kishte, po nga vajzat spikate, ju e thatë që tek rruga të bordurat, kur kalonte... Aslani thashë, profesor Xhela është ka të kontributin më të madhë sepse nuk i donë të sportistët vetëm të aftë për volejbolin, për i donë të edhe nga pikpamja estetike. Kështu që ne po thojë se një pjesë të mirë umeshën dhe kulturizëm dhe më në thonim që të gjithë sportistët e Dinamos ato kishën dhe trupat bukur dhe naturisht një nga këto modeli ishte Aslani. Unë e kam përmëndur aty që me të vërtet në plajsh, Aslani ishte një figur i cili të kujton të ato filmat me Herkulin e me Steve Livis e me këto. Pra ishin modele që sepse një sportist nuk ka të bëj vetëm me atë që ka jep në fush, në ndeshje, por edhe me figurët estetike në pranit të spektatorëve dhe në pranit të njerëzve. Dhe më kujtohet atëherë në plazhin e Durrës, kur dinte Aslani për të bërë atë xhiron, ishin të gjithë njerëzit ulshin për të parë trupin e Aslanit, i cili ishte kontribut jo vetëm i Aslanit, i pasionit, i kulturës së tij, po ishte edhe një kontribut i stërvitjeve të profesor Xhelës dhe stërvitjes të volejbollit. Dhe pikërisht ne sot të tillë sportistë nuk po shohim, që të kenë fizikun e bukur, të kenë mendjen e shëndosh, të kenë pasionin e madh dhe të luajnë sport. Pashka se kemi janë volejbollistë të mirë dhe kontribuojnë sot në volejbollin e sotshëm. Profesor, të shqetësonte kjo pjesa e shpërqendrimit tek lojtarët? Për shembull, aktivitetet të ndryshme që bënim, kishe mendimin se mos shpërshëndroheshin nga stërvitjet, nga rezultatet? Jo, unë nuk kom qenë kontradiktor me këto sportistët, më pëlqente të ishin, sepse unë e konsideroj që një pjesë e mirë e sportistëve nuk dishin me kërcyjnë atë kohë. Kështu që unë kishe qef do me i fu edhe biles ku shkum në Rumani, me që unë e njifshet presidentin e Federatës Rumune, ekipin tonë na e vuni mund kjendër të kampionatit balkanik. Edhe këto ekipit e tjera që këshin ardhë me femna, i vu rrëth nesh, kurse neve nuk ishin femna.
Edhe në kohën që i femnat filloi muzika, u ngritën femnat e huja me kërcyme djemët tonë, për çudi ai përgjegjësi ekipe ose zëvendësi, ose ma mirë me thonë ai i sigurimit shtetit që i kishte ardhur, ai e ndaloi në asnjë mënyrë mos kërceni. Mirë, në atë kohë përgjegjësi ekipi ishte një Kemal Çalci. Ai domthonë spyti. Tha këtu jam përgjegjës sun, qunët tonë latë kërcejmë, se gocat e huja kanë qimë me kërcejmë qunët tonë. Për të dhjuar bisedën pikërisht e kavalishenca e Durrësit, ndodhi një tjetër simi jetës Aslan Rusit, apo jo, do të merte tjetër rjedh jeta. Unë duat ndjekim materialin e fundit që kam përgatitur tani, për ta kthyer më pas vëmendjen në studio, e për të folur në minutat e mbetura për një histori që do t'i ndryshon të jetën Aslan Rusit. Aslan Rusi ish volejbolisti më i mirë i ekipit të Dinamos në vitet 70. Është goditur dhe shkatëruar nga sigurimi i shtetit në kulmin e karrierës së tij, vetëm sepse dashuronte vajzën e Enver Hoxhës. Jeta e tij shumë misterioze, kuptimin e jetës së tij private, asnjëri nuk mund të thotë për shkakun që ishte kështu, ai ishte kështu, shumë gjëra janë, por kapjen e Aslanit e kanë bërë kështu nga rruga, kanë ardhur nga tre mundsa, nga ato Dinamos, ju afruan afër, e kapën dhe vunë makinë. Edhe nga makinë e çon dedën në psihiatri. Atje për shumë, thashe dhe i bon gjiponat. Edhe unë kure gjeta, gjeta dhe jo për sport, a i sigem të rezi fare. Edhe kure las sportin vinte ke mbrapa këtë ministris ku bënim stërviti e ekipi Dinamos dhe luan të tresh me gur. Nuk ishe në një privilegj që qene në Dinamo, përveç se ishe i kontroluar në gjë moment, ishe i pari që bëshe shumë. Kështu ke sistemi dhe natyrisht do të avuan dhe. Një ngjarje frikshme, pasojat e së cilës pak vite më vonë kanë kushtuar jetën. Gjithçka i erdhi papritur, aq papritur sa vinë gjithmonë ngjarjet e frikshme. Kaloi shumë peripeci duke nisur në vitin 1975. Pranvera ishte vajza e ish diktatorit Hoxha, me të cilën Aslan Rusi ra në dashuri. Ata u njohën në plazhin e Durrësit në Kavalishenc. Ekipi Dinamos i përkiste Ministrisë së Brendshme, dhe si të tjithë kishin të drejtë të shfrytëzonin një pjesë plazhi të rrethuar në Durrës në dispozicion të Ministrisë së Brendshme, që rëndom quhet Kavalishenca. Ngjitur ishin edhe vilat dhe plazhi udhëheqjes komuniste të kohës. Pranvera stërvitej me ekipin e femrave të Dinamos. Dhe kjo ka qenë një tjetër mundësi kontakti mes të dyve. Vajza ishte e gjatë dhe llogaritej të ishte një volejboliste me perspektivë. Pikrisht kjo dashuri u bë shkaktare që atij t'i shkatërrojë jeta, duke filluar me largimin nga ekipi Dinamos dhe dërgimin me dhunë në spitalin psikiatrik. Një histori e rëndë kjo që në fakt për kohën atyre nuk donte të pranohej, nuk donin ta pranonin, por që e vërteta është kjo. Apo jo, profesor, dua t'ju pyes fillimisht, si e kuptuat se diçka po lindte mes Aslan Rusit dhe Pranvera Hoxhës? Ju si trajner, kur ju erdhi lajmi? Mi e thonë të drejtën, është si në një familje, i funit që e merë vesh, në familje është baba dhe nana. Edhe unë, nga këto, ishe i funit fare. Po lojtarët të dinin, apo jo? Një mendime kishe, po kështu. Kush ja u tha? Ne, unë më tha se, unë në shkova në ministeri edhe më thanë që Aslan Rusin, që sot e tutje duhet ta hekni. Po, sepse arsye... Ja u thanë t'ja komunikonit ju? Po. Po si ja thatë? E, Aslan Rusi, edhe Aslan Rusi, do më thonë, kjo ishte arsye kryesore që e hoqën dhe nga Dinamo. Po si ja komunikove, profesor? Unë nuk ja komunikove, unë fare. Kush ja komunikove? Jo, jo, Aslani nuk erdi ma dhe duket ja kanë tonë ato të klubi. Ishte pak vështira. Po pjesën e dashuris me Pranverën? Me thonë, në këte pjesë, me thonë, po thash pra, i funit që ishe unë. E unë se kuptova pse ma në lunë te, pse e hojgjen. Nuk arritet flisje pra me të iku më pas. Ja, vetëm Aslanin di që pat një nishan të në mrapa në shpin, edhe nga i nishani, do më dhënë, duhe pësoj një në smunje e shtëru në spital kancer.
me nishanë që kishte këtu në shpinë. Pra, kjo ishte pjesa kur u shkëput apo mbas? Mas, shumë mas. Shumë mas bile. Jo, se mund të ndërhyj këtu. Po. Kjo është një tragedi dhe po të cilën Aslan Rusi mund të them që mund të jetë shumë të pak njerëz që mund ta dinë saktësisht këtë punë. Do të thon, cilë mund të ketë qenë mërdhë. Ne e dinim që pranvera ishte tek vajzat, Aslani tek djemt. Edhe ata e hoqën nga volejbolli apo? Jo, ajo ishte edhe mund të vinte dhe mund nuk e di. Jo, është kaputën për të mos me saktësi. Por është një gjë që asnjëherë nuk është vërtetuar, do të thon që marrëdhënia e tyre ose ata shoqërikisht ishin në një klub, Aslani më thash që kur dilte në ato xhiron e madhe të Tiranës, të gjithë shikonin me admirim, jo vetëm si sportist i madh, por edhe si personalitet sporti. Dhe natyrisht edhe vajzat kishin ato admirimin e tyre, por konkretisht diçka të sakt për këtë gjë asnjëherë nuk kemi. Ai nuk ishte folur, profesor, t'ju pyes edhe juve. Ai nuk ishte folur asnjëherë me lojtarët për sa i takon kësaj dashurie, diku mund ta kishte shprehur. Me ju thon të drejtën në ndërgjegjen time, një gjë kam edhe sot e kësaj dite. Neve kur ishim të grumbulluam në plazhin e Durrësit, edhe më vjen një nga klubi dhe më thot, "Pregadituni që këtë sezon nuk do bëni plazh, se do shkoni në gjysmë finale të kupës që bëhet në Korçë." Mi bë unë, me të në drejtë, unë kishe ekipin që po sërvitesh, me që do të bënde, edhe unë i thash qunave, nuk do të bëjmë plash, po do shkojmë në Korçë. Aslani, këtu, më ka ardhë, edhe më tha, të lutëm, profesor, tha, unë tha, jom shumë keq nga gjunjë. Edhe a ka mundësit më lesh mu, mos me ardhë, unë, si kur të kërkon të Leonardi, ose një tjetër, nuk e leshe kur, e mërshë me vete. Kur më tha Aslani nuk e kishe fort bezdi për asë se Aslani nga i herë këto neshet e ashtu i në vlesonte. E dhe shumë mirë. E lash edhe ky neti më shumë se sa tjerët, kur ne ishim plash. Kur shkova në spital me e pa që ishe smun shumë, më tha, profesor ke bo një gabim vetëm. Që gabimi? Ma tha, kështu kur ishe edhe. Më ke boj që më ke lonë me net atë vit në Tiran. Në Tiran, se duket aji që e viti që më ke lonë në Tiran, ke boj gabim, tha. Më duhet më kështë lonë, duhet më kështë morë me vete. Nga sa morë vesh më pas, profesor, nga sa mësuat, kjo ishte një dashuri nga të dyja palët, pranvera e donte ma isa keni dëgjuar, ma isa ju kanë thënë dhe lojtarët, e donte ata apo vetëm Aslani ata? Me ju thonë, unë të thashmë, me ju thonë të drejten unë në këto, jo se tërhiqë me e thonë, pa frikë, mu më ka nardhë këto qunët e mi, gjithë kush është martu, prindirit e atyve më ka nardhë më ka pëpësion si quna. Më ka nardhë këtë unë. Po mund të thuash, profesor, arriti dita që ju velanduan partizanin. Për Aslanin, me thonë të drejten për Aslanin, se nuk ishe dhe një tip që i pëlqeqin femnët. Nuk ishe tip që shkonte. Unë i dishe se kush është e kush nuk është nga to. Aslani nuk e kishe nga to tipët që i rëmë. Për ne e thashe dhe shumë pak jo më interesu dhe për këte. T'ju pyes ju zote ta, se thasë që vitet e fundit keni ndenjur mjaft me të, keni foljur, ju ka lidhur puna. A është rikëthyre në njërë biseda? Jo, më do të rikëthem pak tuk e profesor Gjela pikrish për këtë pjesën finale të këtë Aslanit. Problemi i marrëdhënie me pranverën këtë asnjëherë nuk mund ta dim sepse nuk kemi. Ai asnjëherë nuk u shpreh për këtë? Nuk u shprehur. Dhe interesante është që Aslani, të vetmi dëshmitar që në gjithë në 10 vjetin e fundit që ndeton, ai kishte vetëm dy dëshmitar, cigaren dhe kafen. Ja ka thënë cigares dhe kafes. Ishte i mbyllur në vetvete. I mbyllur. Asnjëherë, domethënë nuk ka thënë. Si qëndron e vërteta e psikiatrisë? Është një diçka, do më thonë që ditën që ka shkuar atje, unë kam shkuar të nesme në spital, bashkë pikrish me shokun time dhe me kolegun e skuadës Andi Tirana, kemi qenë në spital. Pikrish të mamë, asë 24 orë nuk ishëm bërë, pasë e ishte mjek edhe shkuam të vizitonim Aslanin. Pam një Aslan të tjetër suar. Aty në moment... Për moshën, qëfar moshën? 38 vjeqë, 37-38 vjeqë në atë kohë, por problemi ishte kjo gjë, dhe më dhënë që e pam të të tërësuar bëndë 24 orësh, dhe nuk imaginon e më ty një Aslan që nuk hetë se dot, nuk hitë se dot një hapë. Nuk mund të them se cile ka qenë arsyja e gjitha, por që
shumë gjëra pastaj na lindën në mend vite më vonë se çfarë mund të ketë ndodhur, gjë të cilat fakteza edhe sot e kësaj dite mund t'i hedhim si ide dhe mund t'i mos i konfirmojmë. Ide ka patur shumë edhe ide të injektimit medikamenteve të ndryshme. Nuk mund ta, nuk mund sepse nuk mund të vërtetohen ndoshta. Domethënë ne po ne pam një aslan brenda 24 orësh të tjetërsuar. Dhe pastaj historia e tij ishte e gjatë, pasi ai pati një bërë një operacion të një nishanin që kishte në kurisë. Pas kësaj lindi bërë një operacion të apandesitit, ku miqtë e mi doktorë më thanë që pam dhe disa metastaza që kishin lindur aty dhe kemi frikë se mos ndoshta në një të ardhme mund të ndodhi diçka. Natyrisht aslanit se ishin thënë gjë. Dhe mbas 3-4 muajsh pastaj ai shtrohet përsëri në spital dhe në fund fare diagnoza e fundit, të cilën kam qenë prezant deri ditën e fundit unë në spital tek ai, ai vdiq nga limfoma ose nga kanceri i gjendrave limfatike, gjë që transformoi Aslanin nga një gigant, nga një trup bukurosh në një personazh që u transformon në 20 kg. Gjë që nuk duhet ta kujtoj, por meqense është rasti duhet thënë. Dhe këto janë, ky është një kujtim shumë i hidhur që unë mbaj mend. Po ju profesor, kur e keni takuar në fond apo nuk u takuat më me të? Si edhe unë në spital, i shkojshë gati çdo ditë. Çfarë ju thonte? Ai sa mund të flisë. Ai unë nuk mund ta shifshë me të drejtën. Kur thot Nardi se ai pat kohët e fundit pat bën një trup aq të bukur, edhe ishte katandis, domethënë në një gjendje aq të rëndë që e pamundur ta ashtu. Dhe në qoftë se dua të shtoj diçka këtu, edhe tragjeditë e tjera në familje, vdekja e tjetrit, vdekja e vllait, edhe Mimi. Po, tragjeditë që ndodhen. Ai pati një problem, ai kishte probleme psikiatrike domethënë, më fitë sepse u hodh nga balkoni. Një ditë të diel, thithesh nga balkoni një djalë 2 metra me 150 kg, ishte shumë e rëndë. Ajo e vrau shumë. Dhe që mbas asaj ai u mbyll në vetvete me atë kafën, me atë cigaren, nga që nuk ishte mësuar të bënte, siç mund të themi, në një pazare sepse ishte i vetëm, ai jetonte vetëm me tiemën e tij. Dhe kishte raste që nuk di se sa ditë mund të rritej pa ngrënë. Dhe unë gjithmonë në mëngjes e ftoja në shtëpi të vinte të pinte një gotë qumësh, bënte që nuk vinte për qiamet, por megjithatë thash pa çka nga këto gjëra dhe nga kjo tragjedi që i ndodhi atij, Aslani mbetet përsëri një emblem në sportin tonë, dhe jo vetëm në sportin tonë, por në gjithë sportet e tjera. Po, profesori e shprehu në fakt që edhe i kohës tani të ishte do të mbetej përsëri e volejboll i volejbollit modern, apo jo? Po, po. Figura më e shquar tak në volejbollit tonë. Profesor, të ka mbetur ndonjë peng me Aslanin? Me Aslanin? Fakti që iku kishe projekte të tjera për të mbeti ndonjë gjë peng nga... Ju thon të drejtën, unë deri më sot pengje ke lojtarët e mi nuk kom pas që të rije. Edhe kështu edhe Aslani është po në... Për nga mënyra se si i ndodhi, flasë. Me në ndodhi atë është... Ishin ca historina që sot për shumë njërzve i duken si qudi. Më por në atë kohë ishin të zakonçme. Për shembull, sot janë aq të lirë sa që nuk mund të flosin. Për shembull, e kërkoj lojtarin, nuk të vjen javë. Shkosh ta kërkosh ti, kurse atëherë i ditë më mungu, vite të arsitonte. Një ditë më mungu, vite, për këte arsye mungova. Kurse sot një muaj i javës. Jemi në fund të emisionit dhe unë duhet të mbyll me dy kujtimet bukura, çfarë mbani mend që ju ka mbetur në memorien tuaj si diçka e pashlyeshme me Aslan Rusi nga misia. Unë për Aslanin do të mbaj mend këtë gjë, domethënë që ai pëlqente shumë Frank Sinatra. Dhe ai çdo në çdo hap këndonte atë këngën My Way, të cilën e kishte atë këngën e tij të dashuruar, po them. Dhe thash, kujtimet me Aslanin janë kujtime krejtësisht të veçanta. Krejtësisht të veçanta, të një kulture krejtësisht tjetër. Ishte një aslan që fliste një anglisht të mrekullueshme në atë kohë. Një aslan i cili ishte njohës jo vetëm i sportit, por edhe i kulturës, edhe artit dhe i filmit, ishte njohës jashtëzakonisht i mirë edhe i kulturës. Dhe kjo e rrit atë si njerëz dhe si sportist. Se nuk është punë vetëm vlera të sportit, kjo vlera si njerëz në radhë parë. Dhe kjo është ajo që unë nuk do të harroj, ndërsa pishmanin që kam, them si s'kam bërë një fotografi me Aslanin, që ta kishim të dy. Kujtim. I kisha të gjitha mundësitë, por ai nuk donte. Nuk donte sepse për tonë të shkonte deri në Skënderbeu. Profesor, dua ta mbyll me kujtimin tuaj, me fjalët e tua për Aslan Rusin, emisionin për sot. Tash mu bë keq shumë që ju
ngritet një emision që deri më sot për sportistat ton, edhe nga ato figurët dhe shumë të shquara që kanë qenë, nuk është bë. Kështu që unë ju falenderoj ju. Faleminderit ju. Po, sepse ju keni bë për një kujtesë të një sportisti legjend, të cilët por jo mi mendimi që ka edhe legjendat të tjera si Aslani, që meritojnë të jenë në këte studio. Dhe në kujtim të ti, kjo emision më të mbyllet edhe me këngën e famshën të friksa My Way. My Way, në fakt në kemi patur edhe Sinatra, vetëm pak javë më parë. Letjet si kujtim për Aslani, se zë është me të vërtet gjë interesante. Profesor, një sekret do ma thuash, tani në fund. Si ka mundësi ke arritur të lavdrosh Partizanin? Kam lexuar një artikull tek një gazetë sportive. Qi? Flisni me superlativa për Partizanin. Do të mbeteni deri në fund me Dinamon apo jo? Unë Partizanin, me ju thonë të drejtën, në qovë se ky ekipi jonë arriti të rivalizoj deri në këte grad, një merit të madhe kanë edhe shoqërie ime me Partizanin. Se Partizani ishe klubi mëj fort dhe mëj fuqishëm, por neve rrushim një miqësi njëni me tjetin dhe sportisat tonë u afruan shumë njëni me tjetin. Edhe përveç shkëmbimet që bënë në lojë e sipër, edhe shoqëria ka ndihmuar shumë në hecin e ekipit tonë shumë për para. Unë ju falenderoj shumë që ishit në mua studio, ishte nderim dhe kënaqësi. Faleminderit. Të dashur miq, ju ndoj që të Panteon për këtë të mërkurë, një emision kushtuar të madhit Aslan Rusi. Ritransmetimi është ditën e shtunë në orën 15:00, mund të vizitoni faqen tonë në Facebook, por mund të na shkruani edhe në panteon@balkanweb.com. Ne do takofshim për kurën e ardhshme. I did it my way. Regrets I've had a few. But then again, too few to mention, I did what I had to do. I saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the bio.